السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Et comme il fut que nga një përcjellës, thotë më intereson të di sa lexon libra dhe çfarë literaturë lexon. Bismillah, alhamdulillah, wahdahu wa ba'd. Zakonisht brenda javës mundohem me gjetë një libër cila kene nevojë me to, domthonë sipas nevojës. Ndonjëherë lexojmë një libër të hadithit, përsërisim hadithet, ndonjëherë një libër të fikut. Dhe zakonisht gjatë leximit e kemi zakon gjërat më dobishme të cilat janë i shënojmë dikon ose ana shlipit fletat e bardha ose e kemi një fletore të posaçme ku i shënojmë dobitë të ndryshme ose në qoftë se ka një çështje që duhet me uzhuru me to që me uzhuru me to atëherë e lojmë një pikpyetje edhe masani kur kemi kohë studiojmë ose aty më njerë ose më vonë pak shtjelohemi pak më shumë në libra tjerë. Në më thonë, gjitha dhe të rhamda jemi në ledzim. Edhe kohën e fundit, ledzojmë pak më shumë. Kohën e fundit, këtë mosh, tash pak ledzojmë më shumë. Më nëmë edhe me përsëri gjallet qashtet e meselit e fikut për shambull, meselit të adetit, qashtet e akidës, besimit. Më nëmë me përsëri, sepse përsëritja ka qenë tradit zakon i djetarëve se lefit, i kam përsërit gjërat. Ata edhe në bashku, ka ne të bashka, i kam përsërit meselet. Kjo është sa mundon, mirë edhe me përkthime gjithashtu, a mirë edhe me shkrimi gjithashtu, edhe gjatë shkrimeve na bjen me qe libra shumë, me u kthy në burime, qofshin në burimet e hadithit, apo qofshin meselet e fikut, të djetartë, mendimet e tyre, pikpamjet e tyre, referencat e ndryshme, apo në qashtet e akides në për libra të akides, e kështu në rohë. Do thonë, literatura është e lojlojshme, po edhe lezimi është i lojlojshme. Më rëndësi është, alhamdulillah, për shdo dit, lezojmë diçka, pa dushimi kena projekte të unë atësërti, i caktojmë në brenën e periullë, se qka me bo dhe qka mësë me bo. Lova, zë gjelë në shtoftë vullnetin në më shumë, dhe në buft mundër që me qenë kërkuz dhije të vazhdushëm. O sallallahu alejhi ve sellem, Muhammedu wa akhiru dawana, alhamdulillah.